Sot në emisionin Stop do të trajtojmë rastin e Anijes në Vlorë, e cila fillimisht u pretendua sikur po transportonte mbetje të rrezikshme toksike. Në datën 20 shkurt u arrestuam nga policia e Vlorës, kuptohet me urdhër të prokurorisë. Një sesi e konsiderueshme amianti, lëndë që përdoret kryesisht në ndërtim dhe tepër e rrezikshme për shëndetin, është bllokuar nga policia në tragetin e linjës Brindisi-Vlorë. Ngarkesa u gjet në pjesën fundore të një garazhi, duke mos u lejuar të dilte nga ambienti i tragetit. Policia në njoftimin zyrtar bën të ditur se janë arrestuar në flagrancë 6 persona nga Vlora. Por me sa duket, informacioni që u dha për Anijen, e cila u pretendua sikur po transportonte mbetje toksike. Aksioni i policisë së qarkut u krye pas marrjes së informacioneve në rrugë operative. Mbas të informacioneve që ka siguruar emisioni Stop, kanë qenë informacione të rreme për shkak të konkurrencës, sepse kjo anije, kohët e fundit kishte ulur në mënyrë drastike çmimin e biletave për pasagjer, por edhe transportin e automjeteve. U tha që fuqit mund të ishin mbushur me lëndë elmuse, ishin fuqit e vajt, zeza me mbishkrim të verdhë atje që shikon kategorin, lojn e vajt e këtë. E quajtën toksik dhe leshin e gjamit? E gjamit e quajtën se ka vetje elmuse mbi normat e lejuara, nuk e di se si kishin se edhe si jemi marrë me këto gjëra këshu. Pas sekuestrimit të mbetjeve në tragetin e linjës Brindisi-Vlorë, prokuroria ka kryer matje nëse mbetjet kanë patur përmbajtje radioaktive. Në një proces verbal të mbajtur pas ditën e të premte, hetuesit kanë kryer matjet me një pajisje të quajtur mini-rad, dhe ka rezultuar se lënda e sekuestruar nuk është e rrezikshme pasi nuk ka përmbajtje radioaktive. Proces verbali mban firmën e oficerëve të policisë gjyqësore, punonjësit të doganës Vlorë, përfaqësuesit të tragedit dhe laborantit të policisë shkencore. Shëndetë zoti Xhaferaj, si jeni? Përshëndetje, si kalova? Agjencia Angjëllari ju shqetëson, gazetari emisionit Stop. Mirë, si kalova? Doja të pyesja në lidhje me këtë anijen që u pretendua që ishte përmbetje toksike. Unë po merrem personalisht me rastin e kapitenit, që është akoma në arrest shtëpie. Po. Ndërkohë bëj një kërkesë, në rast se kërkon një informacion, bëj një kërkesë zyrtare, do të kem përgjigje zyrtare. Jo, thjesht për ta konsumuar sepse është absurde, ka ndalë mbetjet që janë toksike, ania është në lëvizje e sipër dhe këta janë akoma në arrest. Kërkon informacion në rrugë zyrtare që të marrësh informacion në rrugë zyrtare, dakord, jo me telefon. Jo, absolutisht e kërkoj, por është absurde. Nuk më ka ndodhur asnjë cena, asnjë lloj problemi, do më thënë, gjatë jetës time në pranje dhe kur kam shërbir, do më thënë, nuk kam pas asnjë lloj avarie, shiqyrë zotit edhe kujdesit, sepse kam qenë shumë i kujdesshëm. Por këtu tani, nuk e di se si ndodhi, u bëj një spektakl televiziv me informacione që nuk në takonde, më shumë edhe u ofenduam. Tani ne në qofse u mendua që ne kemi transportuar mbetje, kontrabandë, shkelje, gjëra, kush janë dhe prova tani që të paktën të bindemi ne? Sepse unë akuzohem për një krim tani, që s'ka prova? Që unë se kuptoj për qa, do me thënë, akuzohem. Pastaj, a mund të bëju një gjithë të tjilë, do me thënë, një moshatarë, do me thënë, që kam punuar një jetë të tjilë, do me thënë, me ndeshmëri në punë, kam qenë ushtarak, që ne të pak të në ushtarak edhe jemi edukuar që të mos bëjmë gjera vepra të tjilë, e guptona për, nuk mund të ndryshoj unë, do me thënë, moshën 70 vjeqe të bëj gjera të tjilë. Tani unë dua të di çfarë ndodhi pasi u transmetua në emisionin Stop absurditeti i çështjes tuaj. Pas asaj ne pasi ja një afe mua më liruan, më ndryshuan masë. Ky është një lajm shumë i mirë dhe ju keni filluar përsëri punë. Jeni përsëri kapiten i një anije tjetër dhe aktualisht jeni në punë. Po. Kapiten, oficerit parë,
të kësaj kompanie. Mhm. Kur keni filluar punë? Sa ditë keni që keni filluar punë? Si kapiten? Kam filluar në datën 28. Në datën 28. Mhm. Unë të uroj gjithë mira dhe redaksia emisioni Stop të uroj gjithë mira, shëndet plot edhe punë të mbarë. Faleminderit edhe nga juve, faleminderit shumë.